Situata e fundit politike në Shqipëri nga analistët në vend konsiderohet si krizë politike, ndërkohë që analistët thonë se shkaku kryesor është afrimi i zgjedhjeve lokale dhe rezultati që partitë politike presin nga votimet në 30 qershor të këtij viti. Ndërsa vendi ynë është përfshirë nga protestat të shumta të mbajtura jo vetëm nga opozita, por edhe më gjërë, një pjesë e qytetarëve në Durrës shprehen se situata politike në Shqipëri jo vetëm që ka tensionuar qytetarët, por edhe i ka nxitur këta të fundit më tepër të bëhen pjesë e këtyre protestave, si dhe dëshirojnë vazhdimësinë e tyre, por me një kusht të zhvillohen protesta paqësore. Opozita këtë punë ka dhe protestat duan, ku nuk shën gjërat mirë në tu ka shumë gjëra që nuk shënë mirë. Dhe opozita është drejtën e vetë, po puna është mos jenë të dhunshme. Këto protesta i gjykojnë se popli ka ra në gjyë kësë shkonë ma. E pra ne qotë se në fëkurale kësë qotë popli, je për politikë. Për politikë janë pak të dhe që mirë me politikë, për popli nuk është këtë politikana që qonë protesta. Pra ne në halë qonë protesta, gri drejten, gri nafen, gri shmime gjitha, taksët e mloja. Po protesta është gjohë mirë, zdo njëri ka nevojqit protestoj, pa protest nuk fiton asë i gjohë, pa mund. Po, edhe rëmujet nuk të përqenë. Ky vend ka nevoj për njerës të dukun, jo vje dhe se gabi dhe se ata gjithujnë gjithjone të shtetit. Protestat e Partisë Demokratike janë një vazhdim i korrupsionit që ban, që ka bënë Partia Socialiste dhe ka shuar popullin në këtë shkallë, që nuk ka bukë të haje, që nuk din mas ditë ndarë të gjenë dhe shpinë edhe, ka që i ka trubullue. Me mija familjar po ikin natën nga Molizi, sepse nuk të s'ka dhe një dokument kryesor që kaluje këtu, edhe hiket e bënë copë me për Evropë. I ka fut në burë për energjinë elektrike, i ka fut në burg për ujtin, i ka fut në burg vetëm se ka ndërtuar një avli të vetën. Për 2 metra avli, aja ka fut në burg. I ka hesh nimin ekonomike, ti hesh atë ditë tjetër 30.000 lek. Unë për vete jam i smonë, nuk marrë asë një loj, asë kem, pas nuk jam punë, por nuk kam vrejtje për vetën time. A kupton? A mo, për 2 metra avli, a fut që tjetër në burg, që ka të për ullër shpinë e vetë, ky ka bo krenë. Dhe këto krime do të rëndojnë mbi Partinë Socialiste. E ndërkohë në krahun tjetër ka edhe qytetarë të revoltuar të cilët nuk e shohin zgjidhjen e ngërçit politik tek protestat.